15 urdhra arresti, por nuk përmendën njëherë të vetme, emrin e kryesorit në këtë aferë Erjon Velis. Ata de facto amnistuan me këtë akt njeriu në përgjegjës më kryesor së bashku me Edi Ramën për zhdukjen e 130 milion euro të taks paguese dhe bizneseve shqiptare për vjedhjen e tyre. Në këtë kontekst, Partia Demokratike do të ngre padi penale ndaj skapizve, Kraja, Prenqi, për këtë akt të pashembull ndonjëherë në historinë e hetimit. Në materialin që do paraqes Zoti Kliçi, ju do të ndigjoni se çfarë diferencash ekzistojnë midis padive të ngritura në grupe të ndryshme, mbasi skapi e zbërthej çështjen në disa çështje me qëllimin e vetëm që të mos flasë për organizatë kriminale. Arriti gjeraty se atë lëshoi 15 urdhër arresti për insineratorin e Tiranës dhe të mos flasë dot për organizatë kriminale, sepse kreu i saj direkt i dilte Edi Rama dhe ndëm të Erjon Veliaj. Ndaj dhe ne do të ngrem padi penale për këtë vepër të rënd të skapistëve dhe të partisë. Sikundër, e njëjta padi do ngrihet për amnistin që ju bë edhe Beqës, Ilir Beqës për sterilizimet. Ngritja e padive penale ndaj skapit në pamje të parë është një akt komik. Të besosh se skapi do të hetoj veten, do të gjykoj veten, është një lloj si të besosh rrethin katror. Por njëran është skapi, anë tjetër është kushtetuta dhe institucionet e saj. Ndaj dhe ne nuk do ngurojmë në një seri padish penale ndaj skapit, ndaj Edi Ramës, ndaj Erjon Velis dhe të gjitha atyre që kanë konsumuar vepra trana penale duke shfrytzuar pushtetin e tyre për pasurim të si të pangopur. Faleminderit. Zoti Belen Kliçi.